me kolegun Andon Kello. Andon, sa zgjati e gjithë procedura dhe kush ishte i pranishëm në ceremoninë e betimit të dy ministrave të ri? Po, 90 minuta më parë, në presidencën e Republikës së Shqipërisë kanë kryer betimin tre ministrat e rinj të kabinetit qeveritar, në fakt dy prej tyre janë emra të rinj, pasi Ervin Meta në fakt të shkëputur nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, pas reformimit të kësaj ministrie për të drejtuar Ministrinë e Financave. Do të kemi Blendi Gonxhën, i cili do të jetë ministri më i ri i kabinetit qeveritar, që do të drejtoj Ministrinë e Inovacionit Ekonomisë dhe Kulturës pas shkrirjes së Ministrisë së Kulturës dhe Adea Pirteni, e cila do të drejtoj një ministri tashmë të re të krijuar, do të jetë Ministria Administratës Publike dhe Antikorupcionit. Sigurisht ka qenë një ceremoni shumë e shkurtër, rreth 5 minuta ka zgjatur, kryesisht me përfaqësues nga Parlamenti i Shqipërisë, nga stafi i Lindita Nikollës, kryetares kuvendit, e cila ka qenë përfaqësuesja më e lartë e pranishme në presidencë rreth 90 minuta më parë, si dhe disa antar, le ta themi, dytësor të kabinetit qeveritar, të cilët kanë ndjekur ceremoninë modeste të zhvilluar në praninë e presidentit të Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj. Kujtojmë se Bajram Begaj ka dekretuar tre ministra disa ditë më parë, por vetëm një ditë më parë kuvendi dha dritën jeshile, miratoi dekretet e presidentit të Republikës, tre dekretet për emërim dhe një dekret për shkarkim. Dhe ditën e sotshme ishte thjesht betimin bazuar tek një formular i posaçëm që ministrat kanë kryer dhe nga sot, nga ky moment zyrtarisht, Adea Pirdeni, Blendi Gonxha si dhe Ervin Meta kanë nisur zyrtarisht detyrën e tyre në kabinetin e reformuar pjesërisht të kryeministrit Edi Rama dhe të qeverisë shqiptare. Kuptoja, Andon, përmonde parlamentin, i cili është zhvilluar gjatë ditës së djeshme duke nisur edhe sesionin e ri parlamentar, përsa i përket tashmë këtij sezoni, si është votuar dje për dekretet e dy ministrave të rinj dhe cili është backgroundi i tyre, si zonjës Pirdeni, po ashtu edhe i zotit Gonxha? 73 vota pro kanë qenë për çdo dekret të presidentit të Republikës ditën e djeshme. Kujtojmë se ishte një seancë mes kaosit, ku opozita, edhe pse ishte e pranishme, nuk mori pjesë në votim, por 73 vota pro mjaftuan që ministrat e rinj të nisin detyrën. Sa i përket backgroundit, dua ta nis në fakt me emrin më të ri të kabinetit qeveritar, Adea Pirdeni, e cila në fakt ka lindur në vitin 1983, dhe ka përfunduar studimet në Fakultetin e Drejtësisë prej vitit 2013. Ajo është lektore me kohë të plot në Fakultetin e Drejtësisë, ndërkohë për herë të parë angazhimin zyrtar pranë kabinetit qeveritar të kryeministrit Edi Rama e ka filluar në vitin 2020 si zëvendës ministre e drejtësisë. Më pas a u caktua edhe në postin e zëvendës krye negociatores të Shqipërisë me Bashkimin Europian. Dhe me lejoni të theksoj se sipas burimeve nga qeveria, Adea Pirdeni është personi më i vlerësuar nga Brukseli, nga Bashkimi Evropian gjatë procesit screening që kaloi Shqipëria që përfundoi nëntorin e vitit kaluar, pavarësisht se një muaj më vonë erdhi lajmi se Shqipërisi ishin pezulluar negociatat me Bashkimin Evropian. Ky është profili i ministres 41 vjeçare, e cila do të drejtoj tashmë një ministri të re të krijuar, si ajo administratës publike dhe antikorupcionit. Vazhdoj me Ervin Meta, në fakt që një background e ka patur edhe gjatë vitit kaluar, pasi pikërisht ishte vitin e kaluar që u caktua në reformimin e pjesëshëm të kabinetit qeveritar Edi Rama si ministri i financave dhe ekonomisë, duke zvendësuar Delina Ibrahimaj. Ai në fakt ka një karrierë politike të mbarshme si kryetari i G99 pas dorëheqjes nga Erjon Veliaj, nga kjo parti e krijuar prej tij, flasim vitet 2008-2009. Më pas, në kohën kur kryeministri Edi Rama dhe Partia Socialiste, pra Edi Rama dhe Partia Socialiste erdhën në pushtet, Ervin Meta ka kaluar në disa poste të rëndësishme si drejtues, pra drejtor në Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë, pra një karrierë 10 vjeçare e tij në Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë, duke kapur edhe gjatë verës kaluar postin e Ministrisë Ekonomisë dhe Financave. Ka shërbyer edhe si zëvendës ministër sigurisht. Ndërkohë Blendi Gonxha është një emër i cili në fakt
është më i njohur se dy emrat që përmendëm pak më parë. Në fakt ai ka përfunduar studime në liceun artistik Jordan Misja, por kujtohet se Blendi Gonxhia ka qenë edhe një student i dhjetorit të vitit 1990. Për herë të parë në një post politik ai u caktua në vitin 2000 si nënkryetar i bashkisë së Tiranës, njihet në fakt si një person mjaft i afërm i kryeministrit Edi Rama në kohën kur ky i fundit ka shërbyer si kryetar i bashkisë Tiranës. Blendi Gonxhia ka qenë nënkryetar i bashkisë, ka qenë kryetar i këshillit bashkiak, por edhe drejtor në një sër postesh në bashkinë e Tiranës. Më pas, në vitin 2013 ai u caktua drejtor i agjencisë së parqeve, më falni, vitin 2015. Pa. Kur Erjon Velia e mori drejtimin e bashkisë Tiranës, ai u caktua drejtori agjencisë parqeve dhe rekreacionit në bashkinë e Tiranës për 2 vite, pasi në vitin 2017 ai u caktua drejtor i transporteve, drejtori përgjithshëm i transporteve në Shqipëri, post të cilin e ka mbajtur deri, le ta themi, në këtë moment kur ai tashmë ka filluar detyrën zyrtarisht si ministër i ekonomisë, kulturës dhe inovacionit. Pra është një personazh me një background i njohur politik, një personazh publik, një person mjaft i afërm, bashkëpunëtor prej vitesh i kryeministrit Edi Rama, të cilin tashmë do e ketë në kabinetin e tij qeveritar. Të kuptoj, Mirandon, unë falenderoj për informacione që ke ndarë më ne rreth këtij zhvillimi të fundit.